Ministri I Shëndetësisë në Maqedoninë e Veriut, Venko Filipçe, I ka hedhur poshtë të gjitha akuzat për implikime kriminale në procedurën e blerjes së vaksinave kineze. Publikimet në gazetën italiane La Verita, të korrespondencës së ministrit dhe një kompanie ndërmjetëse, e cila nuk kishte asnjë lidhje me sektorin farmaceutik, janë cilësuar si procedurë normale që Ministria e Shëndetësisë kishte zhvilluar për blerjen e vaksinës. Gazeta publikoi dy letra nga muaji dhjetor I vitit të kaluar dhe janari I këtij viti, ku lexohet se përveç angazhimit të kompanisë ndërmjetëse, Ministri I Shëndetësisë Filipçe e çliron nga përgjegjësia prodhuesin Sinopharm për çfarëdo efekti të padëshiruar të vaksinës. Ministria e Shëndetësisë të përgjigjet se a ka patur një marrëveshje paraprake me këtë kompani fantazëm, prej ku është njoftuar për ekzistencën e kësaj kompanie ministri, a e njeh drejtorin, a e di se kjo kompani funksionon me vetëm 3 të punësuar, dhe a do t'i publikojë të gjithë dokumentet lidhur me këtë kompani, ku provizioni ka qenë më I rëndësishëm se vaksinat të cilat nuk I kemi ende. Ministri Filipçe thot se ka shkarkuar nga çdo përgjegjësi kompaninë për efektin e vaksinës, pasi ky është detyrim I vendosur nga vetë kompania dhe se kjo procedurë është e njëjta edhe për vaksinat e tjera. Opozita maqedonase VMRO-DPMNE ka kërkuar menjëherë prokurorisë të nisë hetimin, ndërsa edhe Komisioni Parlamentar për Parandalimin e Korrupsionit paralajmëroi një hetim për këtë çështje. Këto korrespondenca që I ka publikuar gazeta La Verita janë letra që u kemi dërguar shumë kompanive pas dështimit të gjitha tentativave për të vënë në kontakt direkt me fabrikën prodhuese të vaksinës. Por pasi kontaktuam me ambasadën në Kin dhe Ministrinë e Jashtme, na utoroq vërejtja se kjo nuk është rrugë e duhur për blerjen e vaksinës. Por kjo ndodhi pasi kishin dështuar tentativat tona për blerje në mënyrë të rregullt. Nuk ka asgjë kriminale dhe nuk ka asnjë lloj provizioni nga kjo procedurë. Gazeta italiane La Verita njihet në opinionin publik në Maqedoninë e Veriut edhe për publikimin e skandalit me korrupsionin e ish prokurore speciale, Katica Janeva. Ajo publikoi video dhe audio incizime, të cilat inkriminuan ish prokuroren dhe personin Bojan Jovanovski për rastin zhvatja. Të dy u dënuan më pas me 7 dhe 9 vite burg.